Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë zyrtarisht ka vetëm 4 anëtarë të mazhorancës, pasi mesditën e së dielës anëtari i tretë i propozuar nga e majta parlamentare në këtë institucion, Jani Jani i PBDNJ-së ka dhënë dorëheqjen. Në shkresën e dorëheqjes, drejtuar i institucionit të administrimit të zgjedhjeve, për dieni edhe të kuvendit të Shqipërisë, Jani Jani sqaron se vendimi i tij për të larguar nga ky komision vetëm 2 muaj para zhvillimit të zgjedhjeve të 23 qershorit vjen në shenjë solidariteti me kolegët Ilirjan Muho, Denar Biba dhe Albana Shtylla. Në letrën e dorëheqjes, Jani Jani sjell në vëmendje dhe raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili thekson se institucionet shtetërore në Shqipëri janë skajshmërisht të politizuara, përfshi edhe KQZ-në. Këto situata më imponojnë të jap edhe unë dorëheqjen nga detyra anëtarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nënvizohet në shkresën e dorëheqjes. Nën kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Biba dhe anëtarja tjetër e propozuar nga Partia Socialiste Shtylla dhanë dorëheqjen pasi parlamenti votoi kërkesën e PD-s për shkarkimin e Ilirjan Muhos, të propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Sipas kodit zgjedhor, në këto kushte, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mund të zhvillojë mbledhje me 4 anëtarë të mbetur, por nuk mund të marrë asnjë vendim në lidhje me zgjedhjet, pasi për këto vendimarrje duhet vota e të paktën 5 anëtarëve.